Për Zotin tënë gjellë gjelaluhu. Pra ndaj Ramazanin gjinohet me itikata vlazen. A i kemi kushtet më të mira na, a i kanë pas babgjyshat tonë. Babgjyshat tonë kanë jetu në varfri ekstreme. Babgjyshat dhe gjyshet tona kanë jetu në fukaralak. Ne i kemi shpijat me izolim, dritarët me termopan, klim, vetura, e kemi sofrën për plët. Tradhion ata që punojnë punë trond fizike, ata asnjë se kanë pas, me kushte ekstremisht të vështira, me fukaralak, po kanë pas imonin, kanë pas itikad, edhe nuk është bop, nuk kur nuk e kanë diskutua, do të me nxinu, as do të me nxinu. Po du me e përfundu me një ngjarje interesante, një minator i cili ka punu 30 vite në Trepç, në shkritore, ku temperaturat jonë të larta shumë, 30 Ramazana i kanë gjinu. Po i thotë dhondrit vetë, kur ishim shkritore, temperatura e lartë e zjarit, në Ramazan, po i thotë dhondri, a ju kap ke etja? Tha, apo do në me të kalzua na kap ke etja? Wallahi billahi, aq kisha etje, sa që ma merke menja, me mja pa laj fuqi, me dal njëbër, lumi njëbër, si na që kemi lumë bardhin, me dal një bërë krejt ibrin e shteri, vetëm, qa që kisha etje. Vesh ndigon, kur mendja së më ka shku mu edhe shokve të mi me prish Ramazanin? Kur mendja mu edhe shokve të mi nuk në ka shku me prish Ramazanin? 30 vjetë, 8 orë punë, punë e rëndë. E që është boni këj burë kështu me në gjinu? E djani ri, 18 vjetë nuk e në gjina Ramazanin. 20 vjetë se në gjina Ramazanin. Nuk mojtë ato në pa makjato. Nuk ka në bukë, po dyqysh makjaton së mujë. Ti nuk mundesh të s'ki etikad, ti e i dopt, je i pa moralshëm, në kuptimin e moralit i etikadit, jo në kuptimin e namuzit. Të mungon morali, si nxen bez vetës, qëfar buri është ai bre, që 15 orë së mundet me nejtë pa buke poj, qëfar buri është ai bre, ku burnia e ti bre, po me i lypa ti diçka ma shumë, e korit krejt. Pra ndaj e vlazën, Ramazani agjerot me zemër dhe me itikat. Ata që nuk e agjerojnë Ramazanin, Zoti drejtoft, vetëm një kërkesë kemi për ta. Mos u bëni pa mbare, juhani, se do pëdojnë masi për mshe Zoti dhe të mshe krejt mileti. Ja, ja. A e bën dikush një pun mbare, një pun që jo mbare, edhe një pun që jo turp, a e bën ashiqare dikush? Jo, pun të pista, zakonisht njerëzit që kanë pak mare i bëjnë msheftë. Se ta është edhe marja o hupë. Ti po në gjinon në ditë Ramazanit, pe kundështon Zotin tëndë, pa asë një arsy, edhe po i del me azgën lëk Allahot, po i dush, unë nuk në gjinaj, e po donë me dalë ashiqare, po kjo turpi maj madhi. Në thiri një biznismeni njëri qëtetit, niftar, ka një fabrik, edhe ishin konë indyra e biznismenave qëtetit pes niftar aty, para dy viteve. Më dha rasti me e thonë një fjalë me qëllim e thash. Më ka kallzu babgjyshi jem që shkijet edhe malazez, kur viki Ramazanin pej i respektojshin musliman, nuk ka ishin ashiqare. Shkall, edhe malazezi, thaj kjo Ramazano, du me respektu kojshina, kolegena, qka e ka pas. U që njoni një biznesmen, mas jo ti publikisht, Allah ha hoqë në randove, pse mëri u randova, po tha, se, po thashu, Allah i si randova, po shkijet e kanë respektu Ramazanin, e në kofti musliman, a je musliman po, po miro bur, më shefu pak, ma se qitë birin e pesa, tu jash i qare, po du të me pas pak mare, shkonin e për restorana në kone iftarit, kam bisedu me plët pronar të restoranave, thot nara 7:30, na porositin darkat, e në 8:20 është iftari, dhe me krejt pa Ramazani unë ata. Po ti lebre bilim kohë tiftarit, bo nuk është e kinë gjinu. Bo nuk është e kinë gjinu. Për 20 minuta, ashtu e darken ma vonë. Pra ndaj vlazen, kërkoni prej familjarëve t'juj, prej akrebave t'juj, prej shokve t'juj, me mirësi, me të mirë, jo me të keqë, me të mirë, a ka mundësi me i respektu ndjenjat e muslimanve, për veti e ki, mirë i shkonë të hanë mos me pia sheqarë. Mirë i shkonë kur hanë mumë shefë. Mirë i shkonë, pra zdonë mumë shefti,
Atëherë është puna jote. Allahu na drejtoft, ja Rabbel Alamin.